Policia e Vlorës duket se do ta ketë vështirë të identifikojë autorët që shkaktuan 3 viktima në pikën e basteve. Gabimet e ABC News mësohet se pasi kanë ekzekutuar Ilir Dero Memajn, Dimitër Canin dhe Plagosën Rënd, Krenar Runajn, vrasësit kanë përdorur rrugën në brendësitë të lagjes Partizani. Mendohet se zona është studiuar më parë nga autorët, pasi aty mungon ndriçimi dhe nuk kapen nga kamrat nga mungesa e bizneseve. Në pikën e basteve mësohet se ishte vendosur një kamera, por ende nuk dihet nëse funksiononte apo jo. Ndërkohë që mbrëmjen e smërkurës ndroi jetë në spitalin e traumas në Tiranë, Krenar Runaj, 53 vjeçari që u plagos disa ditë më parë në Vlorë. Në atentat u vran Ilir Dero Memaj dhe Dimitër Cani. Krimi ndodhi në lagjen Partizani, ku të 3 viktimat ishin ulur në ambientet jashtme të pikës së basteve në Vlorë. Më herët u arrestua një 42 vjeçar nga fshati Frakulli i Fierit, që dyshohet se i një autorët e vrasjes, por nuk pranon të bashkëpunoj me policinë. Partizan Duraj u vu në pranga nga uniformat blu pasi makina e tij u gjetë djegur natën e vrasjes. Sipas njoftimit të policisë, Duraj nuk tregon se kujt ia shiti makinën, duke mbajtur të fshehtë emrat e personave që i blen mjetin.